por ajo që do të cilësohet si një nga goditjet më të mëdha të transfertave bankare dhe që cënoj seriozisht edhe sigurinë kontare, do të ishte grabitja e njohur si Erinasit. Ngjarje kjo e ndodhur më 9 prill 2019, ku një grup personash të maskuar dhe të armatosur mundën të thyen në mesditë rrethimin e sigurisë aeroportit kryesor të vendit dhe të marrin nga aty 10 milion euro, të cilat po priteshin të transportoheshin nga tri banka të nivelit të dytë drejt Austrisë me linjën ajrore Tiranë-Vjenë. Grabitja e cila përfundoi me eliminimin e atij që u cilësua më pas edhe si koka e këtij organizimi. Admir Murataj, njeriu me 10 identitete të ndryshme, por që generalitetet e tij të vërteta i kishte Admir Nikaj, i cili nuk do të mjaftohej me dy grabitjet e fundit që kishte kryer në kohë të ndryshme jashtë rrethimit të aeroportit të Rinasit. Por pasi u zhduk për afro 2 vite, mori këtë herë sërish skenën, duke goditur tashmë në zemër të aeroportit më të madh dhe të survejuar të vendit, atë të Rinasit, duke çarë rrethimin e tij, por duke lënë pas edhe shumë dyshime. Se si ishte e mundur që personazhi më i shumë kërkuar në Shqipëri dhe Greqi të vazhdonte të shëtiste i lirë, pavarësisht grabitjeve të shumta që kishte kryer. Pik pyetje që një hetim i ollësishëm nuk u shkoi kurrë deri në fund. Ndërkohë që familja e tij banonte në fush presë të Tiranës, në një shtëpi luksoze dhe të pajisur me kamera sigurie. Ndërsa dëshmitë më të ishme tregojnë se ai jetonte i lirë në një nga zonat rezidenciale më të pasura të Tiranës, ku dhe këtë herë, një i penduar i drejtësisë do të zbërthente të gjithë mekanizmin se si banda e drejtuar nga Murataj kishte organizuar edhe më pas sulmuar aeroportin e Rinasit. Por edhe të emrave të tjerë të përfshirë në këtë grabitje, ky i penduar do të ishte Alkon Bengasi, i cili do të tradhtohej nga gjurmët e gishtave të tij, të mbetura pikërisht në furgonin e bardhë me mbishkrimin hetimi tatimor që u përdor në grabitjen brenda pistës së Rinasit. Furgoni markës Chevrolet, që ishte modifikuar dhe fortifikuar në pjesën e përparme. Ndërsa në ngjarje u përdorën edhe dy makina të tjera, të cilat shërbyen për të larguar autorët, me qëllim për të keqorientuar policinë. Ku njëra prej tyre u gjetë djegur një ditë pas grabitjes në fshatin Dritas, në një nga tunelet e ushtërisë. Ku në brendësi u sekuestruan 4 armë zjarri automatike të djegura, ndërsa ditën e ngjarjes, në Kamës Bafore, në lagjen Argjinatura, u gjetë një furgon i markës Mercedes-Benz, dhe ky i djegur plotësisht. Gjatë këshyrjes së automjetit të tipit furgon me mbishkrimin hetimi tatimor me targa AA-248KE, u rezultua se automjeti është i markës Chevrolet dhe në pjesën e përparme ishtë vendosur një stem e markës Volkswagen. Në këta automjet u gjetë dhe u sekuestrua një aparat telefoni celular i markës Samsung, një perde kundra diellit me pasqyrë nga ana e brendshme, si dhe u morën 11 tampona me qëllim kryerjen e ekzaminimeve biologjike. Ka ekspertimi daktiloskopik, u arrit në përfundimin se një nga gjurmët papilare të fiksuara në automjet është formuar nga gishti i mesit i dorës së majtë të shtetasit Alkon Ferdinand Bregasi Çevani. Do të ishte ky i penduar i drejtësisë, i cili do të rrëfente fillimisht lidhjen e tij me Clement Çalën, një nga autorët kryesor të grabitjes. Rrëfim që do të zbulonte më tej edhe shumë emra të tjerë të përfshirë në grabitjen më të madhe të një transferte bankare të ndodhur ndonjëherë në Shqipëri. Clement Çala është kushëriri imi, pasi nënën e Clementit e kam gosteze, ndërsa babain e ti, i mate ka djaldaje. Unë kam qenë në shtetin grek në vitin 1998-1999 dhe aty kam qëndruar në shtëpinë e Clementit, i cili në atë kohë jetonte me familjen e vetë. Në vitet 2012-2013, saktësisht nuk më kujtohet, unë jam kapur me një cigare hashash dhe kam qenë në burg në Shqipëri. Në ato kohë kur unë kam qenë në burg, kam marrë vesh me anë të televizorit se kushëriri im, Clement Çala, është arratisur nga burgu Trikallaj i Greqisë së bashku me disa persona të tjerë. Pasi unë kam dalë nga burgu pas 6 muajsh, Clementi kishte ardhur në Shqipëri dhe mbaj mend që më ka takuar në shtëpinë time në qytetin Elbasanit dhe konkretisht në fshatin Kusardh. Është ky momenti kur ai që më pas do të ishte i penduar i drejtësisë do të njihte nëpërmjet kushuririt të tij, Clement Çala, edhe Admir Murataj, i cilësuar si truri i grabitjes së Rinasit. Që më shumë gjasa, edhe sipas rrethanave kohore që dëshmon Bengasi, duhet të ketë qenë një grabitje e bluar prej shumë muajsh nga organizatorët. Në atë kohë Clementi së bashku me shtetasin Admir Murataj po hap në një restorant të zonës Liçenit të Thatë, konkretisht në hyrje të digës së Liçenit. Pasi ata të dy hapën restorantin, unë gjatë kësaj periudhe jam takuar disa herë me Clementin. Më pas mua më është sëmurur nëna,
dhe gjykata e apelit më ka rikthyer në burg, kur u shpalla në kërkim, për një periudhë kohore unë takohesha shumë rrallë me Klementin. Gjatë kësaj kohe unë u punsova në varrezën e makinave të cilën e ka baba i Klementit, Pëllumbi, varrezë e cila ndodhet midis fshatit Kusar dhe Bradashesha Elbasan. Ishte kjo varrezë, e cila shërbente edhe si servis makinash, ku sipas Bengasit, ai pa për herë të parë makinën që do të përdorej në sulmin ndaj parave në Rinas. Një automjet tip Chevrolet, të cilin e kishte sjell Daja, lovka që mbante Admir Murataj. Vëllai i Klementit, Eldi Çala, ka një rrobaqepsi në uzinën 12 në Bradashesh. Përpara rreth 5 muajsh, Eldi më ka thënë se do të shkonin të merrnin një furgon në dalje të Fushkrujes, dhe unë i kam thënë se nuk vi, se kam vajzën sëmur dhe të gjendë një person tjetër për të shkuar për ta marrë. Pas 2 ditësh kur un kam shkuar tek rrobaqepsia e Eldit, kam parë një furgon. Në oborrin mbrapa rrobaqepsisë ndodhej i parkuar një automjet me ngjyrë jeshile i markës Chevrolet, me targa të huaja të cilat nuk më kujtohen. Mbaj mend se me këtë automjet Eldi bënte xhiro disa herë brenda territorit të rrobaqepsisë. Unë kam pyetur Eldin se ku e kishte gjetur këtë automjet, dhe ai më është përgjigjur se e kishte sjell nga lart, ku unë nën kuptova nga Kosova, Admir Muratajn, të cilin Eldi e therriste me pseudonimin Daja. Unë kam pyetur sërish Eldin për çfarë e do këtë automjet, pasi ishte i vjetër, dhe ai më ka thënë se do e mbajnë për qef, pasi është 4x4. Alkon Bengasi tregoi përpara hetuesve edhe se si njohu për herë të parë Talo Çelën, një nga eksponentët më të rrezikshëm të krimit në Shqipëri, i cili sot është në kërkim për shumë vepra penale. Për mbi të gjitha, si një nga organizatorët e grabitjes ndodhur në Rinas. Pas rreth 2-3 muajsh, Eldi e ka sjell pikërisht automjetin në servisin ku unë punoj. Ai e la automjetin të parkuar një muaj në servis, duke më thënë se ai do ta rregullonte dhe do ta bënte makinë sportive. Në këtë automjet kam hyrë unë së bashku me shtetasin M. Çala, i cili është djali i xhaxhait të Klementit, si dhe punonjës të tjerë të servisit. Pasi Klementi e la këtë automjet në servisin ku unë punoj, një ditë që unë nuk ndodhesha në shtëpi dhe nuk isha shkuar në punë, Eldi kishte shkuar në servis dhe e kishte marrë automjetin tip Chevrolet me anë të një karrotreci. Unë këtë fakt e mësova nga E. Çala, dhe ai më tha se automjetin e mori Eldi së bashkë me Talo Çelën, i cili është nga Bradashëshi. Pas rreth 3-4 ditësh pikërisht këtë automjet tip Chevrolet e ka sjellë përsëri në servisin ku unë punoj shtetasi Eldi Çala, por kësaj herë në gjendje të ndezur, pra e kishin rregulluar. Pas rreth 3-4 ditësh, Eldi ka ardhur sërish dhe e ka marrë këtë automjet, dhe ne në servis i kemi vendosur vetëm bateri. Unë në oborrin e rrobaqepsisë së Eldit përpara rreth një muaji kam parë të parkuar një automjet tip Mercedes Vito me ngjyrë të bardhë. Unë këtë automjet e kam parë vetëm një herë dhe nuk e kam parë më. Veti penduar i drejtësisë do të rrëfente më tej se këtë automjet do ta shikonte për herë të fundit në televizor. Aty, ku kuptoi nëpërmjet pamjeve filmike se kjo makinë që ishte riparuar në servisin ku punonte, kishte shërbyer për të grabitur paratë në aeroport. Unë automjetin tip Chevrolet që përmenda e kam parë në Rinas në televizor me datë 9/4/2019, gjatë emisioneve që jepishin në lidhje me ngjarjen e grabitjes në Rinas. Këtë automjet e kam njohur nga prapakolpi, si dhe nga fotot që transmetoheshin në media, si dhe nga fakti që tregoi se automjeti ishte Chevrolet dhe ishte modifikuar stema e Volkswagenit, si dhe modifikime të tjera. Tashmë për Bengasin, nuk ishte më dyshime se organizatorët e grabitjes ishin kushërinjtë e tij dhe miqtë e tyre. Madje, në dëshminë e tij ai përmend edhe vrasjen e avokatit Ravik Gurra në Elbasan. Ngjarja e ndodhur më 22 mars 2019, vetëm 3 javë përpara se të kryhej supergrabitja në Rinas. Ku duket se shqetësimi te ata që po organizonin grabitjen ishte i dukshëm. Ku për herë të parë Klementi i përmend kushuririt të tij Alkon Bengasi, tronditjen e madhe që do të ndodhë disa ditë më pas. Ndaj, për këtë, ky i fundit duhet të kishte kujdes, pasi mund të ishte në përgjim nga policia. Disa ditë pasi është vrarë avokati Ravi Gurra, unë së bashku me babain e Klementit, Pëllumb Çala, si dhe një kushëririn tim, na ka shoqëruar policia në drejtërinë e Elbasanit, ku jemi pyetur në lidhje mbi këtë vrasje. Atë ditë, pasi kemi dalë nga policia e Elbasanit, unë kam ardhur në shtëpinë time tek liçeni i That në Tiranë, dhe në banesën time, po atë ditë në darkë, ka ardhur Klementi së bashku me nusën e tij dhe fëmijët. Dhe gjatë bisedës ai më ka treguar çfarë ka policia me ty, shimos të kanë vendosur ndonjë përgjuas në makinë. Po këtë natë kur Klementi ka qenë në shtëpinë time, ai më ka thënë se do të dëgjosh një tronditje të madhe këtë ditë. Dhe në fakt, tronditja e madhe nuk vonoi. Vetëm disa ditë më pas, më 9 prill 2019, të gjithë pam të shokuar me sytë e tyre atë që ndodhi në Rinas. Madje dhe vet Bengasi, të cilin e ka ploj me njëherë frika. Pasi pash fotot e automjetit që kishte marrë pjesë në grabitjen e Rinasit,
si edhe në lidhje me bisedën që Klementi më kishte thënë natën që ishte në shtëpinë time, se do të dëgjosh një tronditje të madhe këtë ditë, unë nuk kuptova se në këtë grabitje kishte marrë pjesë patjetër Klementi, së bashku me Admir Muratajn, që e kishte shok të ngushtë. Menjëherë sapo unë kam mësuar në lidhje me ngjarjen e ndodhur, kam fikur telefonin pasi kisha frikë. Menjëherë sapo u vu përballë provave të pakundërshtueshme, që implikonin indirekt me grabitjen e Rinasit, Alkon Bengazi rrëveu edhe emrat e tjerë të përfshirë në këtë ngjarje. Midis tyre, jo vetëm të Dajës nga Shqipëria, që supozohet të ishte Admir Murataj, por edhe të Dajës nga Kosova. Unë shkoja shpesh në banesën e Klementit, e cila ndodhej afër shtëpisë time, dhe në këtë banesë vinte shpesh edhe Admir Murataj. Po ashtu e kam takuar Admirin edhe me një person tjetër nga Kosova, i moshës rreth 50 vjeç, Qeros, të cilën Admiri e thërriste me pseudonimin Daja. Po me këtë shtetas vinin edhe dy persona të tjerë, të cilët ishin nga Fushkruja, me sa di unë, ku njëri thirrej me emrin Olti dhe tjetri Tani. Ata të dy vinin me një makinë golf, ngjyrë blu dhe këta të dy persona takoshin me Admir Muratajn dhe shtetasin kosovar të cilin Admiri e thërriste Daja. Interesante është në dëshminë e Bengazit edhe takimi me dy dajallarët e tij. Ku ajo që i bëri përshtypje ishte lidhja e tyre ngushtë. Takim i cili sipas tij ndodhi vetëm pak ditë para se të kryhej grabitja në Rinas. Sipas identifikimit që Alkon Bengazi bëri në hetuesi, Daja nga Kosova rezultoi të ishte Ragip Hajdini, me shtetësi kosovare, i cili ishte i arrestuari i gjashtë i grabitjes së Rinasit. Personazh që ndroi jetë një vit pas grabitjes, më 20 qershor 2020, në spitalin e traumës në Tiranë. Ndërsa më herët kishte qenë i dyshuar për grabitjen e 25 kg ar, të ndodhur në vitin 2012, në dhomën e dëshmive në stacionin policor të Pejës. Por, që jetën e ti e shkonte në një zonë rezidenciale pranë shkëmbit të Kavajës. Herën e fundit që unë e kam takuar Admir Muratajn ishte në momentin që po zbrisja për të blerë cigaret te dyqani që ndodhet afër pallatit, dyqani i cili ndodhet në pallatin e Klementit. Ky takim ka ndodhur rreth 6 ditë para se të ndodhte grabitja në Rinas. Një person me fishkollen dhe unë kthej kokën dhe arrita të dalloj Admir Muratajn, i cili më thirri Onip, edhe unë kam shkuar dhe jemi takuar. Aty shikoj se në automjetin golf ngjyre bardhë me targa kosovare, ndodhe edhe Daja nga Kosova, pasi Admiri më ka dhënë dorën dhe më ka përshëndetur. Ai ka hyrë në shkallën e pallatit ku banon Klementi dhe është ngjitur lart. Unë sa herë kam parë shtetasin kosovar, e kam parë që ai ishte në shoqërinë e Admir Muratajt. Alkon Bengazi tregoi po ashtu për hetuesit, se vetëm pak ditë përpara se të mësonte për grabitjen, ai kishte parë në të njëjtën kafene të gjithë ata që u cilësuan më pas si kokat dhe ushtarët e grabitjes në Rinas. Madje edhe Talo Çelën, personi i vetëm i cili nuk është arrestuar kurrë lidhur mbi këtë ngjarje. Përpara 10-15 ditësh rreth orës 8:30 të mëngjesit, kur un kam qenë duke shkuar për në Elbasan, kam parë në kafen e cila ndodhet disa metra lart pallatit, në afërsi të një hoteli që po ndërtohet, Admir Muratajn, kosovarin që thirrej Daja, Oltin, Tanin, Klementin dhe Eldin. Kur un kam vazhduar rrugën me makinë, rreth 20 metra lart kafes ku po pinin shtetasit e mësipër, kam parë që vjen me automjetin e tij Talo Çela. Nuk jam në gjendje të them ditën e saktë, por unë një ditë në momentin që kam dalë nga banesa ime për të hedhur betorinat, kam takuar Klementin, të cilin e kam pyetur se ku po shkonte dhe më ka thënë se do të shkoj të takoj Admirin me çunat. Po kështu tek banesa e Klementit, e cila është afër shtëpisë time, shpeshherë kam parë se Eldi Çala vinte dhe hynte në banesën e Klementit me kushërirën Renaldo Sula. Ditën e goditjes së madhe, Alkon Bengazi kujton se ishte në shtëpinë e tij. Aty ku bashkëshortja i tregoi me gisht nga ekrani se çfarë kishte ndodhur. Menjëherë pas këtij lajmi, ai rrëfeu se vrapoi në banesën e Klement Çalës, ku kishte nisur vajtimi. Kur un kam shkuar në shtëpi, kam parë nusën time të shqetësuar, e cila më tregoi se çfarë ka ndodhur. Aty kam parë në lajme çfarë kishte ndodhur ku ishte vrarë edhe një grabitës. Menjëherë kam shkuar në banesën e Klementit dhe aty kam gjetur duke qarë nusën e tij, e cila quhet Sultana, së bashku me nusën e Eldit, e cila quhet Ana. I kam pyetur për Seqani dhe ato më kanë thënë se kanë vrarë Klementin në Rinas, pasi sipas të dhënave në media, Klementi ishte rreth 32 vjeç. U mundova t'i qetësoja, por ato vazhdonin të ishin të shqetësuara dhe këmbgulnin që ishte Klementi, por nuk ishin të sigurta sepse gjatësia e personit nuk përputhej. Vetëm disa orë më pas, sipas dëshmitarit të drejtësisë, gjithçka u qartësua. Siç edhe më pas u mësua, ai që kishte humbur jetën gjatë tentativës për të ikur policisë, nuk ishte Klement Çela, por Admir Muratajn. Ai, që deri në këtë moment, cilësohej si njeriu më i kërkuar në Shqipëri,
që gjeti vdekjen pas përplasjes me armë me policinë në vendin e quajtur Ura e Tupit, që lidh fshatin Nikël me atë Rinas. Personazhi misterioz me maskë silikoni, që mbante veshur një jelek antiplum me mbishkrimin Darko. Lajm tashmë i konfirmuar edhe zyrtarisht, që shpejt do shkonte edhe tek familja e Admir Murataj, që hapi ndërkohë dy herë të zisë. Un kam qëndruar rreth 30 minuta në shtëpinë e Klementit, dhe duke qenë se nusja e tij dhe Eldit po qanin dhe ishin mjaft të shqetësuara, kam shkuar në banesën time dhe kam dalë në balkon, ku po pije cigare. Aty kam vënë re se dy gra dolën nga banesa, dhe më thanë që po iknin, se më duket është vrar Daja, që në kuptonte Admir Muratajn. Pasi siç e përmenda edhe më lart, Admirin të gjithë thërrisnin Daja. Ndërkohë që dua të them se disa herë në banesën e Klementit vinte me dy vajzat e saj edhe Albana, bashkëshortja e Admirit, por un kam parë Albanën të hynte në banesën e Klementit së bashku me Admir Muratajn. Në dëshminë e tij, Bengasi, krahas Admir Muratajt, Dalo Çelës, Klement Çalës dhe Dajës nga Kosova, përmend edhe dy persona nga Fushkruja, të cilët i njihte si Olti dhe Tani. Olti, që më pas do të rezultonte Oltion Veseli nga Fushkruja, një nga tetë arrestuarit për grabitjen e Rinasit. Unë, Oltin dhe Tanin, të cilin e di që janë nga Fushkruja, i kam takuar për herë të parë 6 muaj para grabitjes, tek shkëmbi Kavajës, afër pallatit të lartë. Jemi nisur unë dhe Eldi nga Elbasani, dhe në një lokal tek shkëmbi Kavajës kemi ngrënë drekë së bashku me Admir Muratajn, personin të cilin Admir e thërriste Daja që ishte nga Kosova, Oltin dhe Tanin nga Fushkruja, Klementin, si dhe një person tjetër, të cilin e kishte shok Daja nga Kosova dhe ishte i shëndosh. Olti, me sa më ka thënë Klementi, ka qenë në forcat komando që kanë qenë jashtë shtetit. Për të dy këta shtetas kam dëgjuar se ishin besimtarë të fesë myslimane. Kujtoj që Tanin e kam parë një herë në Elbasan së bashku me Eldin, te Rrobaqepësia. Mbaj mend që ishte akşam dhe më kam marrë me e Klementit, kur kam shkuar t'u jap ushqim qenve. Po kaq shpejt, do të identifikohej fal të penduarit të drejtësisë, edhe personi që fshihej pas emrit të shkurtuar Tani, që do të ishte Elton Pikli. Ku prova që e fundosi këtë të fundit, ishin edhe paratë gjetura, që përkonin me ato të grabitura në Rinas. Elton Piklit janë gjetur dhe sekuestruar një sasi prej 4.336 euro në kartë moneda 50 euro, 20 euro dhe 5 euro. Nga krahasimi i numrave të serive të kartë monedave të sekuestruara, me ato të regjistruara nga banka, rezulton se 77 kartë moneda të sekuestruara të këti shtetasi të prerjes 50 euro, janë nga ato që janë vjedhur në datën 9/4/2019 në aeroportin e Rinasit. Alkon Bengasi dha njohje gjatë dëshmisë së tij edhe për Sajmir Çelën, një nga bashkëpunëtorët në grabitje, i cili thuhet se ka ndihmuar në modifikimin e furgonit, që më pas u përdor gjatë sulmit në aeroport. E njoh Sajmir Çelën, i cili është nga qyteti Elbasanit dhe që e therrasin me pseudonimin Taçka, por unë nuk kam muhabet me këtë shtetas. Di që banon afër banesës së Renaldo Sulës, që është djali i Dajës së Klement Çalës, dhe di që merret me grumbullimin e luleve të egra. Se sa i rrezikshëm ishte grupi që kreu goditje në Rinas, mjafton të shihet se si lëviste kreu i këtij operacioni. Ku sipas të penduarit të drejtësisë, Admir Murataj, jo vetëm që lëviste i armatosur, por mbante me vete në përditshmërinë e tij edhe lëndë shpërthyese. Un kam dëgjuar që Admiri qëndronte në Kosovë, në Prishtinë. Kujtoj që Daja, Admir Murataj dhe Klement Çala mbanin gjithë një armë me vete. Admiri mbante dy pistoleta dhe bomba në çantë. Ja kam parë kur më ka kërkuar t'i marrë një herë cigaret në çantë, ndërsa Klementi mbante një armë tip Glock që ja kishte blerë Dajës nga Kosova dhe ka thënë që e ka blerë për 2500 euro. Tre vite nga ngjarja, edhe pse dosja mendohet e kopësitur nga hetimet, misteret mbi grabitjen e Rinasit vazhdojnë të mbeten të shumta. Edhe pse pjesa më e madhe e grupit kriminal është dënuar apo eliminuar, jashtë qelis ka mbetur Talo Çela, që thuhet se është një nga organizatorët kryesor të kësaj grabitje. Ndërkohë që grabitja e Rinasit dhe paratë humbura gjatë rrugës, thuhet se provoi edhe viktima të tjerë në kohë, ku më 27 prill 2020 u ekzekutuan me 55 plumba në makinën e tyre, në Shënavlash të Durrësit, dy vëllezrit, Besmir dhe Viktor Haxhia. Ku organizatori këtij krimi të dyfisht akuzohet se është Talo Çela, në bashkëpunim me Altin Docin dhe Nureddin Dumanin, teksa prokuroria ka dyshime se vëllezrit Haxhia u vran pasi kishin dijeni për paratë grabitura në aeroportin e Rinasit. Por ku ajo që ende nuk është zbardhur është se si mundën këta grabitës të qarkullonin të lirë në planin e tyre, pavarësisht se mbanin mbi super rekorde të rënda penale.
a kishte bashkëpunëtor të tjerë në këtë grabitje. Ndërkohë që pyetjes, që sot nuk i është dhënë ende përgjigje, është se ku përfunduan parat e tjera që nuk u gjetën. Dhe, a mund të quhet e mbyllur një dosje, pa pasur një hetim të plot se kush i ndihmoi organizatorët me informacione të dobishme, lidhur mbi lëvizjen e transfertave bankare. Jo një herë, por disa herë në rastin e Admir Murataj, njeriu me maskë, që tronditi sigurinë kombëtare, që shfaqej, godiste dhe zhdukej, dhe sërish, shfaqej edhe më i dhunshëm në goditjet e tij.